përshëndetje. Diabeti është një smundje kronike që prek edhe fëmijët, shoqërohet me rritjen e sheqerit në gjak. Tek adoleshentët vjen të re tendencë në rritje e diabetit mellitus, i varur nga insulina. Mungesa insulinës shkakton uri të qelizave për glukozë, ndërkohë që në gjak ka shifra të larta të glicemisë. Shkaqet mendohet se është një smundje autoimune që ndodh në persona të predispozuar nga ana gjenetike. Edhe disa viruse që prekin pankreasin mund të lënë pasoj diabet tek fëmijët. Një në 2500 fëmijë është frekuenca e sotme e rasteve të diabetit në botë. Stresi, mënyra ushqyerjes, stili jetesës janë faktor shpërthyes. Shenjat. E para është urinimi shpesht. Pirje e ujit. Mbi 3 litër në ditë. Rënje në pesh. Dhimbje koke. Çrregullime të vëmendjes. Diagnoza vihet në bazë të glicemisë. Glicemia e esëll duhet të na bëj të thellohemi në analiza të mëtejshme. Një analizë urine mund të risketone densitetin e urinës afërsisht në 1030. Mjekimi bëhet duke kombinuar insulinat me veprim të shpejt dhe ato intermediare. Forma e shfaqjes së diabetit tek moshat pediatrike në përgjithësi janë insulinovartëse, do me thëmë nuk trajtohen me tableta. Ky trajtim bëhet në bazë të analizave. Niveli i glicemis pas ngrënjes, e theksoj pas ngrënjes, na orienton për dozën mbajtse. Gjithashtu, çdo 3 muaj duhet bërë niveli i hemoglobinës së glukozuar, HbA1c. Komplikacionet, diabeti tek fëmijët kapet shumë vonë dhe shumica e pacientëve vinë te mjeku me diabet të avancuar me zhvillim të komplikacioneve. Këto kryesisht janë dëmtim të nervave, sidomos neurite, nansite poshtme, sëmundje të zemrës ose të shikimit. Forma më e rëndë e diabetit është ketoacidoza. Kjo kërkon ndërhyrje urgjente dhe monitorim të rastit në spital. Për ta dalluar, është edhe një diabet pa sheqer, ose diabeti i ujit, diabeti insipid, e ndeshim rral, por mund të shkaktohet nga një defekt në hipotalamus ose nga hipofiza, posthipofiza në tru. Fëmijët që lindin prematur ose në kushte të asfiksis me gjiro kordoni, janë të predispozuar të shkaktojnë një diabet insipid. Por ky diabet mund të ketë lidhje dhe me një shregullim të lindur në veshka. Diabeti insipid nefrogenik. Këto defekte shkaktojnë probleme me një hormon që quhet antidiuretik ose vazopresin. Densiteti urinës në këtë rast është më i vogël se 1010. Kjo është e para që bën diferencën. Të dyja kanë shenja pirjen e ujit në sasi të madhe, por diabeti insipid e shumë fishon pirjen e ujit. Disa herë në këtë rast, densiteti mund të kapi shifrat 1003-1004. Bëhet matja dhe elektrolitëve në gjak, një skaneri kokës gjithashtu vërteton diagnozën. Provat funksionale të veshkave dhe matjen dhe hormonet. Trajtimi në këtë rast bëhet me një spray në hund. Në rast të shumë të ralla, mund të përmirsohet vetvetiu. Me rritjen e fëmijës. Edhe të rriturit mund të preken nga diabeti insipid, nëse kanë trauma ose sëmundje tumorale që prekin
post-hipofizën. Disa këshilla në lidhje me diabetin e sheqerit, diabetin mellit. Konsultohuni me mjekun tuaj para se të zbatoni ndryshimet në dietë. Çfarë funksionon për një person, tek tjetri mund të tek ju mos të funksionoj. Sigurohuni që të kërkoni ndihmë nga familja dhe miqtë kur të keni nevojë për të, sepse vetë hormonet e rritjes dhe të pubertetit sjellin të papritura serioze për shëndetin. Gjatë trajtimit me insulin, fëmijët mund të ndërlikohen me smundje të ndryshme. Për shembull, janë të prirur për të prekur nga infeksione të shpeshta, të lëkurës dhe të rrugëve të frymarrjes, të urinës, dhe këto infeksione kalojnë shpejt me ndërhyrjen e mjekimeve shoqëruese. Gjatë mjekimit mund të ndodhin efekte të padëshëruara siç është hipoglicemia. Si ta dallojmë? Rënja e sheqerit në gjak shoqërohet me djersitje të tepruar, këputje trupore, marrje mendësh, ndërsa kur rritet sheqeri në gjak, glicemia pra, shenjat janë tharje e gojës, e gjuhës, deri humbjen e ndjenjave. Mbani një dietë të ekuilibruar, të pasur me fruta dhe proteina. Mos e ndërprisni aktivitetin fizik, duke patur më vonë gjithmonë një aparat të glicemisë dhe një ftohës ku të ruani një insulin me vete. Faleminderit.